See you later. Koks, një apo çe bin çuka koksi, zero me një shtangë të Ballkani. Në minutën e 8 një rast, një gol. Kalon për çe do ta ekzekutoj. Fitojm gjysmën e golave të Drenicës si vetëm Superligë ka realizuar ky futbollist. Bin çuka koksi për të ekzekutuar penaltin 1-1 barazon rezultatin në fund të pjesës së parë. Një gol i barazimit për ekipin nga Skënderaj. Me Kastratin vjen arkimi drejt zonës për Koksi, kjo goditje! Drenica është para të ndëruar që ku... A dal keq, shodin për portieri, muja ishte e që nuk e ndali dobi mirë dhe ndërshkohet. Koksi realizën për 1-2, super ndeshje në Skënderaj. See you later.